fëmijë të dashur. Mbledhuni shpejt sepse po vjen RTS Fëmijë. RTS Fëmijë, një kanal dedikuar tërësisht fëmijëve, që nga më të vegjlit deri tek adoleshentët, vetëm në rrjetin e radiotelevizionit shqiptar. Personazhet më të dashur të serialeve dhe filmave për fëmijë, së shpejti vetëm në RTS Fëmijë. RTS Fëmijë, kanali juaj i argëtimit.